Mi fërën? Më nga rështë qëpër me? Po. Qa këtë i ke bluza? Po me ke mikrofon? Mikrofon? Po ke marrë mikrofonin. Ha? Po ke marrë mikrofonin. Po me ke mikrofon? Po me ke mikrofon, mund të thonë që i personazhën kurës. Po. Ja, po ashtë mikrofon do? Po me në kam napa. Thank you.